Rrethtrimi i banorëve të Novoselës së Vlorës janë paralajmëruar për t'u evakuuar për shkak të rrezikut të përmbytjeve nga prurjet e lumit Vjosa që pritet të dalë nga shtrati. Gazetaria Ora News në Vlorë raporton se banorët e evakuuar do të vendosen në pallatin e sportit dhe në konviktin e shkollës industriale. Mbi 100 forca të ushtrisë dhe Delta Force janë vendosur në Vlorë në gatishmëri për të nisur evakuimet, ndërsa 150 të tjerë janë në fjerë. Ka filluar evakuimi dhe largimi i baktive në Derzez, por situata do të përkeqësohet. Kuptohet, duhet mirë kuptimi i banorëve që në rast të thirrjes për evakuim, gjë që ka filluar për disa fshatra që janë direkt të rrezikuar nga dalja e shtratit të lumit Vjosa, duhet patjetër që ata të bashkëpunojnë me autoritetet. Situatë problematike po haset në Fushkruj, ku dalja nga shtrati e lumit Zez ka përmbytur 10 hektar toka, banesa dhe biznese. Forcat e ushtrisë kanë ndërhyrë për evakuime në Urën e Mifolit, Mallkuq e Derven në Fushkruj, Berat, Tiranë dhe zona të tjera. Ende nuk ka një shifër zyrtare të personave të evakuuar, por sipas një të dhënë paraprake, numri shkon në 365 dhe vijon të rritet. Situata e rënduar ka shkaktuar edhe shembjen e urës së Drojës në Mamurës, e cila lidh Mamurasin me Thumanën dhe Fushkrujën. Në Berat, usumi është në nivelin kritik dhe rrezikon disa banesa në lagjen muzeale Goricë. Kemi bërë evakuimin e rreth 27 banorëve në një lagje të vështirë, dhe po ashtu në bashkinë e Urës Vegurore, ku është zona më problematike për momentin. Kemi përqendruar gjitha forcat dhe mjetet për të bërë pastrimin e kanaleve. Probleme të theksuara po hasen në bashkitë jugore të qarkut të Vlorës. Saranda është në alarm nga niveli i ujit të lumit Kalas, ndërsa në Metoq, lumi i Bistricës ka përmbytur sipërfaqe të konsiderueshme tokash dhe rrezikon disa banesa. Fusha e Cukës është përmbytur plotësisht nga vërshimi i ujrave, që sa vjen deritet. Argjinatura deri tani po mban, por nga çasti në çast mund të çahet. Në bashkinë Konispol, lumi Pavlo ka sill prurje të mëdha. Situata paraqitet kritike vetëm në njësinë administrative Markat, ku janë përmbytur 15 hektar tokë, ndërkohë që në Vreshtat me Mandarina dhe Ullin që ka zona nuk janë hasur probleme. Kryetari i bashkisë Konispol tha se po shikohen me kujdes disa liqene në territorin e bashkisë, si ai i fshatit Janjard dhe liqeni i Bufit. Në Delvin është bllokuar rruga për në fshatin Van, si dhe janë përmbytur shumë hektar tokë bujqësore. Baktitë e imta janë bllokuar për momentin për shkak të rrugës së pakalueshme. Ndërkohë edhe argjinatura rreth urës së Vanës është qarë. Në Delvin, në lagjën Llak, ka patur probleme me vërshimin e përrojit. Punonjësit e bashkisë Delvin raportojnë që nuk ka probleme deri tani. Në Gjirokastër, uji përfshiu varrezat dhe rrugët e qytetit, duke krijuar situatë problematike.